Çmimet e apartamenteve në Vlorë kanë ndryshuar ndjeshëm në krahasim me një ose dy vite më parë. Në zonën e Lungomares, apartamentet shkonin në vlerën nga 600 deri në 800 euro metri katror, ndërsa tani kanë arritur në shifrën e 1000 deri në 1500 euro për metër katror. Me të njëjtin intensitet të rritjes së çmimeve janë edhe ndërtimet përgjatë rrugës transballkanike. Për kreun e dhomës së tregtisë dhe industrisë Arben Breshanin, Vlora ka nevojë për zhvillimin e zonave të reja dhe natyrisht për ndërtime të reja, ndërsa kërkesa për blerje të apartamenteve është e madhe. Investimet që janë bërë në qytetin e Vlorës, të cilat janë investime shumë të mira, por janë të bëra në zonën e Lungomares dhe në zonën e Radhimës. Por kjo gjë ka bërë që Vlora të jetë një qytet atraktiv dhe shumë i kërkuar në fushën e ndërtimeve. Vlora sot i ka rritur çmimet e apartamenteve. Ne sot e themi plot gojën që kërkesa dhe oferta në qytetin e Vlorës për fushën ndërtimeve është më e lartë kërkesa se sa oferta. Por cilat janë zonat ku mund të zhvillohen ndërtimet e reja, pasi aktualisht rruga transballkanike dhe lungomare janë thuajse të tejmbushura me ndërtesa shumë katëshe. Vlora është një qytet vërtet i kërkuar, por plazhi vjetër siç e theksova është zona që sot është një zonë atraktive, që është shumë e kërkuar, por duhet që të jenë dhe dhënia e lejeve të ndërtimit nga ana e qeverisë, por dhe investimet në këtë zonë duhet fillojnë sa më të shpejt, atë lungomare 3 apo 4 siç do ta quajmë në të ardhmen. Por edhe qirat e apartamenteve kanë shënuar rritje, kjo edhe për shkak të shtimit të shtetasve italian në Vlorë, kryesisht mosha e tretë, të cilët kanë zgjedhur të jetojnë në qytetin bregdetar.